Një tjetër çështje e ligjit të dekriminalizimit ka mbërritur në tryezën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kryetari i Bashkisë së Kuçovës, Kreshnik Hajdari, mund të largohet nga detyra pas konfirmimit të një vendimi penal të formës së prerë ndaj tij. Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar i ka përcjellë KQZ-së një shkresë zyrtare ku informon se Hajdari është shpallur fajtor nga Gjykata e Posaçme për fshehje të një dënimi të mëparshëm në Greqi. Sipas hetimeve, kryebashkiaku nuk kishte deklaruar në formularin e dekriminalizimit një vendim të dhënë nga drejtësia greke në vitin 1999. Për këtë çështje ai u dënua fillimisht në janar të vitit 2024 me 9 muaj burgim, dënim që më pas u konvertua në 150 orë punë në interes publik. Edhe pse Hajdari e kundërshtoi vendimin e apelit të gjykatës së posaçme, shkalla e dytë la në fuqi dënimin duke e bërë atë përfundimtar. Pas marrjes së njoftimit nga SPAK, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi pritet të vendosë nëse do të kërkojë ndërprerjen e mandatit të kryebashkiakut të Kuçovës. Në vijim, dosja do t'i kalojë Komisionit për Ankesa dhe Sanksione, institucioni që merr vendim final mbi vlefshmërinë ose jo të mandatit. Çështja ndaj Hajdarit u bë publike pas kallëzimit të bërë nga Partia e Lirisë, e cila kërkoi verifikimin e të dhënave të deklaruara prej tij në formularin e dekriminalizimit.